mos më dhënë gjerësi kundërshtare sepse aty po vonim. Dhe pastaj kur bëm të ndryshime, mendoj që ishim më të ekuilibruar, nuk vonim gjerësinë e kundërshtarit. Isi i bir zaman sonu yok. Daha iyisini tabii ki yapabilirdik. Ama rakip takımını alan vermemek için uğraştık. Onların bir yere kadar yaptık düşünüyoruz. Por deri diku jam i kënti dhe dim forcën e kundërshtarit, por sigurisht pas një ndeshje të parë dhe pas një informacioni më të saktë, sepse realisht nuk kishim shumë informacion sepse kundërshtari s'ka bërë asnjë ndeshje zyrtare, vetëm miqësore. Kemi një panoramë më të qartë për mënyrën si më u vendos dhe si më interpretu ndeshjen. Biz tabii ki Beşiktaş büyük bir takım olduğu için biliyoruz ama çok da informasyon da olmadığı için, çünkü Beşiktaş şu anda kadar resmi bir maç yapmadığı için sadece dostluk maçı yaptı. Onun için bu kadar yani yapabiliyorum. Sidomos pjesën e parë më të madhe të lojës ishin zotrim topit dhe kërkonte që të merrte gjerësinë me mbrojtësit anësor. Mendoj që kemi marrë gola, dy gola kemi marrë në tranzicion, një top ndaluar dhe fitohet topi dhe na riniset kundërshtari dhe goli i tretë po i njëjtë është. Pra dhe golin e parë kemi marrë nga krosim nga linja e dytë. Kështu që mendoj që ishin të evitueshëm edhe për mënyrën thash, sepse mund ta interpretoni më mirë dhe sidomos goli i tretë ishte mundësia për ta evituar komplet. Kristali shqiptar i shpejt dhe ne i kërkum, sidomos kur e bëm me dy sulmues, me Kristalin dhe me Florentin, kërkonte gjithmonë thellësi, e bëri mirë në fund fare, pastaj sigurisht që edhe kërkon ta interpretoj më mirë. Por futbolli ka raste të shënuara, por edhe raste të humbura. Kush ishte pyetja e parë? E bë dy pyetje njëra mbas tjetrën, të zmlat kohë të përgjigjesh. Pyetja kish. Yani Kainan ikinci golü yaptığın için çok güzel ve üçüncü gol olmayabilirdi mi diyor. Tabii teknik hocam diyor ki biz birinci yani ilk yarından top daha çok Beşiktaş tarafında olduğu için bayağı onlara sağ verdik. Birinci gol, ikinci gol ve üçüncü gol üçünde de olmayabilirdi. Ama yanlışlara yaptığı için. Ve patiyo ki işte më mirë 2-1 se sa 3-1 ndeshjen e fundit. Yani tabii ki 2-1 olsaydı 3-1'den daha iyi bize için. Yani 2-1 maç bitseydi ise bir umut olacaktı mı? Ama dedi ki şpresa kemi edhe 3-1. Biz por umut 3-1 bile umutumuz var. Şpresa 2-1 do t'ishte më e madhe dhe më vjen keq mënyra si u psu goli minutat e fundit. Dhe sigurisht që 2-1 do të kishte shpresa më shumë. 2-1 daha iyi olsaydı. 2-1 olsaydı ise tabii ki biz daha çok şans olsaydı. Ama 3-3'ü gol onu son dakikada olduğu için onun bütün umut, yani umutlara azaldı. Demiyoruz ki umut yok. Benim gerçekten. Hocam. Hocam.